Me që jemi edhe tek pjesa që ju të dy do me thënë duhet të jepni edhe mesajin nëse keni për shikuesit për muajin e Ramazanit dhe njëkohësisht edhe për organizimin e familjes. Unë ju falemndroj edhe njëherë që më datë ko dhe që më sollët me thënë edhe këtë voglin, mesafirin e vogël me që në zbukroj dhe studio dhe njëkohësisht paka shumë e pan edhe nënat me thënë, sidomos nënat, se si është dita e zakonshme e jona, po? Kush për më fjallë? Po, mesajin do t'ishte, këtim do shta, gjithë e janë të rritu me të kohë e Ramazanit. Ramazani është periud ku filtrat në gjallën edhe zbukurohen. Dhe unë do t'ishtë atojnë që ta shfrizojnë gjithë sa më shumë këtë periud. Për të rridur me të bukurën brenda nishë, sepse se cili e ka natyrën e pasër e të bukurë, dhe duhet që ta njallim dhe ta zbudhen. Dhe ta shpizëm kohën, me që Ramazani është kohë e ndryshimeve, të bëjmë ndryshime pozitive në jetën tonë, kalojmë kohë sa më shumë e dashurit tonë, të forcojmë lidhjet familjare, sepse kjo është element i kyç që e mbajnë shoqërin tonë, një shoqëri që ndeshme, një shoqëri të mirë. Kështu që përgjithsisht do të thoja pra, kaloni kohë, kaloni momente shpirtërore, vibrimi me Zotin, kaloni momente me dashurit tuaj dhe mbajeni të shëndetshëm në familjen. Faleminderit. Fillimisht faleminderit juve që na ftuat në radhë të parë. Për sa i përket mesazhit për Ramazanin, unë kam një mesazh më të përgjithshëm deri të gjithë njerëzit. Mendoj se njerëzit gjithmonë duhet të jenë vetja, pra të mos kërkojnë të bëjnë dikush tjetër, sepse duke qenë vetja ashtu do të jetojnë më të lumtur edhe ashtu do t'i zbulojnë edhe ato aftësitë e veta, preferencat e veta, po edhe në atë mënyrë do të arrinë të nxjerrin më të mirën brenda vetes, sepse duke qenë tjetri asnjëherë nuk mund të bësh, çfarë do të jesh kopje diçka, asnjëherë nuk mund të bësh originali. I pari ose originali, pra të jemi vetja dhe të kemi lidhje të fuqishme me krijuesin ton dhe të bëjmë mirë për njerëzit. Thjesht kaq. Faleminderit të dyve edhe njëherë që ndatë kohë dhe që vendosët një iftar të ndani bashkë me neve. Unë dëshiroj të dyve shumë suksese, si në profesion, mirë po ashtu edhe në jetën tuaj, shumë sukses dhe shumë të ri bashkë me të vogël. Faleminderit shumë, ishte kënaqësi e veçantë për mua. Faleminderit. Ndërsa ju të nderuar miq, vazhdoni të qëndroni me programin e Ramazanit, me që jeni mësuar edhe me rutinën që ecë rrjedha e këti programi, unë një falemndroj shumë, shpresoj që Zoti do t'ua pranoj agjërimin, dhe me mua shihemi nesër.